ma pyesin, të njëjtën pyetje me të njëjtin ton zëri, kuptohet shumë mirë se kush e ka me sinqeritet, a je mirë, a do diçka dhe kush e ka kot për këto. Për shoqet tona. Po. Po. Edhe e ndjej, edhe njësoj edhe kur dikush më thotë, "Oh, sa e mirë që e ndjej vërtet kur e thot me shpirt, si çuni ja them Gresës, o shpirt, o sa e mirë që ja them me shpirt." Dhe ndryshe është kur ta thot dikush që e mirë, e mirë. E mirë je tipo. Në këtë lloj sensi e ndjej. Po. Edhe nuk O Fabiola! Qartë. Nuk e tolerojnë. Më rëndon, nuk mund ta shpreh E këto di. ama e procesoj kështu për brenda dhe prandaj vjen kjo gjëja. Po. Po, unë mendoj se e diskutuam edhe më me Gresin, e ke parasysh këtë pjesën këtu se ne duhet mu mësu për mendimin tem ton, ne, ton, do të thënë ton që e mendojmë njësoj, po thojmë, Po. që më mësu me këtë pjesë që këtu ka disa dinamika që janë për atë punë. Iki më plak nuk iki, më Është Ka puna disa që dinamika që janë për atë punë, e sa mu më shqetësojnë shumë. Mram po e diskutoshim. A u pata një dy momente kështu pak si Ka lloj e mësyme. soj, thjesht duhet me pas ato që na na përshtaten afër edhe Po pra po, Let's go. po përveç asaj, e kupton se ashtu jena okej, do të thënë, persona që na përshtaten, po edhe duhet edhe me umrojt nga persona që nuk na përshtaten. Dhe ne u lodhe fusim lavatriçe. Po pra po. Ama ka ikë Unë e menoj që qëta njerëz që shë diskutum edhe prom, që i kena kështu mendime dhe parimet e njëjta, apo më kupton? Do të me hold pak ma together, apo den, se për ndryshe delet kur i kop një ka një uhi i ha grejt, apo den. Okej. E. E, po shiko, problemi është kush është ujku, se mund jemi ne ujqërit, akoma nuk është zbuluar. Po, unë e besoj që njëri i sinqert i vrin këtu sen e krejt, edhe pa e qita i ftyrën. Nuk është e thënë tjetë Se janë in erën. Ka dhe ujqër shumë pozitiv. Ë? Më thuaj si Unë jam me dele. këtë, unë jam me këtë qëllim. Te telefoni im. Mirë pra duhet kohë, duhet kohë. Po duhet kohë. Po qëre tash, Duhet prova, duhet... Ose pesh ka qenë. Ti ke marrë kush Po e si gjeta. Iki për herë. Maj, maj, por mos harro me mi kthy. Këtu do t'i lë, këtu do t'i kthy. Jo, jo, me mi kthy të dhomën. Po gjithsesi, Qa kishte që kjo, apo den, me, ma mirë është mes qatyne, se Po, me kriju do me shku momente, një do ju vane dikojna për një shfry. situata, apo den për me qitë vetën të mirë, kur s'është mirë. Qa të ndodhi në mbani? Jo, është që vetë situata, po që po di. Nëse janë tana, ton do kalojmë atë moment, do më thënë, unë parë po ta bëj shembullin, unë isha të vu tapetin të dhoma e make-upit, që e ktheva mra, okej? Më kapi një shtrëngim këtu. A din kur të kap bashkë këtu, këtu, ha? Edhe më mush një sytë me lot kështu, e unë isha nërkohë të bëha tapetin kështu, edhe isha të pu, isha të pu i këngë, pranvera filloi me hap, edhe më dhova edhe djalin, a ke parasysh, më dhova gjanat e mia, ke po më kapi gjithë secili ka të vetat. E kapa, e mora, po më dhe thash, ja, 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 ja. Kena kohë. Edhe kaloj. Pra do më për fjalën tonë. Më në shtrat, të fjetë. Ka, tonë kena, tonë kena e rëndësishme është me i përballu edhe together edhe ma mirë, pse jo? Për shembull, dje mund të kisha shkuar te dikush edhe thash, oh, oh, Gres, kështu. A din? Jam të kishe këtë në shkruaj dikush dhe ishte në puna i herë. A? Në shkruaj Allah. dikush për shembull, në për shembull, Pa se unë jam tek fizik. Po jo, edhe mu, e di po duhet të vijë ai personi që më ardhë, më shkruaj, domethënë me thonë që më për shembull se kam nevojë. Ah, okej. Jo, unë e kam, s'ka Mund kem nevojë shumë për këtë. Okej. Duhet me dallu edhe me Pa ardhë. një dhe se kjo është një farë eksperimenteve, po valloj e Ivanis Qere. Edhe unë jam shumë Unë e fizik, vrej për shembull, shumë auton. E di që për mua Po, e den. qartë, thjesht Mirë për mua, Nuk shkon ti. Se vallojnë, Po, nuk e marr për mua ajo është unë veç kohë e investume ku duhet. Ta shallon. Për një me kam. E nuk, mu mos më kursen. Momentin që më kursen, mu më ofendon. Po. A pe den. Edhe mu. E sidomos kur që Falësh? Valla, ma mirë, edhe me na po tu ha, hajde, Po, hajde pini kafe, njerëzore, thjesht, apo kupton, na po shkojnë apo për kujdesemi për kosht e lënë mo për njëri tjetrin. Oh. Dhe që është ai momenti, për shembull sot kur isha te juve ishit te kafshët, thash, pse i thash qyre? Jo, se kisha nevojë pak të ria. Me ke parasysh, Va. po i vërë, unë shkova në kuzhinë, nuk e di se çfarë e harrova fare, nuk e si. Dje, ai mëngjesit në kuzhinë. U preka, se kush po lëvizte nga pas, i ka, tash isha në banjë, shkaj në banjë rehat, edhe në banjë të kësheli. A ka njeri këtu? Po. Po ava jashtë, është shëndetshme me marrë momente vete, ma shumë është shëndetshme. Shumë. Po, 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 po du me thonë që Jo. nëse Përveç asaj. flet me dikan, ma mirë hajde që ato e ku po një është rahat, se sa mi ja dhon dikujna një situatë edhe me qitë vetën të mirë, kur s'e mira, po Po prap do vinë edhe ajo do vinë natyrshëm, se si që prej pare ke mosh do fitojnë besim të tjerë, ta kupton edhe të po më vjen mandej më natyrshëm që mos mu izolu, po ku di, po shkoj te Vanessa, po shkoj te Gresa se Unë e sigurt jam që këto, në për këto fare eksperimente sociologjike, njerëzve, le që ju del fytyra, po edhe marrin transformime të ndryshme për një çmim të caktuar, po me çka të paguajnë. Po, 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 e që po diskutu me edhe- Ja vlen me paguajt me fytyrë. E, e, Po po te Gresa, po na jashtë për dalim te na bab, në Na, familje, njerëz. ato që po më ditë është i po, po ti nuk mundesh me i vujt gabimet e tjerëve. Ai vetë do të më gabu, me i vujt ato gabime, apo den. Po jo se unë e di ku po të them ty, se dhe mu them për ashtu se më janë me hi me kry kështu, me di që s'qona ma, dhe den, po, valla, se me të rrejta ju. Për kështi punë jam shumë edhe të psikologu motër, apo den, si më konë tu krejt. Po, Po fluturu. Po valla, edhe veç është pyetja, kur bën ti diçka, a e bën për atë tjetrin? A e bën për veti? Unë e bëj për veti se mu më përmbush. E çka bën ai tjetri, është punë për të. Ai ka me jetu me ta. Po tani është edhe punë e jemja se me kënë e zgjidhi unë Po. me diskutu, qelë zemrën, me Tjetër njeri. A pe den. E që ato po ta thot motra. Ma mirë, bile, ase vjen, apo më veç pak, edhe ullin që të, e morëm ka një ajran, të cigare s'po na lojnë atë me pi, edhe bojna Ja, llaf. porta, qa den? Amun? Unë i kam vendos, shoh Sarën, mendoj Lopën, shoh Gjestin, mendoj Lavatriçën, Shof Gresën? shoh Gresën, mendoj Era. Ariana. Ariana. Arian, Arian, Arian. Të përshëndesim. Ariana e ka menaxherin, Arian. Menaxherin dhe Arjan, përshëndesim. Përshëndesim. E, po zemrën. Po shkoj rregulloj We tesha. will do this together. Hajde Vanessa se Me rregullu rrobat për Prime. Jo, më Apo atë që të erdhën. Po është i stallë shtrati në këtë moment, edhe si që bën atë delet, po e bëjmë edhe Po edhe këtu. Edhe unë dje e kom pas një farë A ti fus këto o Vanessa, ti fus dhe i herë? Po, po. Tash këtë kjo është e jotja, këtë do e marrësh. Ta fus edhe këtë. Okej, në rregull. Ti marr këto tani nuk duhen më? Unë them t'i hedhim fare kështu. Aty? Po. Sa i fare si Edhe unë dje e kom pas një moment, apo din. Po, Gjesi. Mënova pak mu vetë kontrollu. është mendoj është pjesë e gjërs kjo ndjesia sepse E shoh çdo bën për shembull ri ri edhe i gjen në momente që janë të ose të prekur, ose edhe Bora, Bora dje edhe të gjithë është, ta mendosh që është vetëm fillimi. Po bre, po... Unë s'po thom kur gjë ma nina veç që preken gjithë si i mirë si i keq. Do preken që s'pjo i loja, do preken që pjo del ftyra. S'po nxjerrin më të mirën nga vetja. Po, gjithsesi, në dorën tonë është me bo ma të mirën të mundshme. Edhe qkaq, a mos me leon kërkan me drag you down for anything. Se këtu jena me një farë sprove. S'bën edhe na mja liju gjithkujna me na qitë për vetës. Ja më ma lujt mirën, vedem ftyrë do të mi thonë, ec, Se të njoh. ej. Duke studiuar jashtë shtetit. Po jo, e dëgjova Që prezantimin. është pjesa po më thoja. e rëndësishme e jetës time. Në Tiranë kam një sër.